Zotit, së nevojshme kushtetuese dhe ligjore, sepse ato do ta realizoni trupi pavarur, mos andej verifikimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ne thamë që duhet krijohet një komision i veçantë parlamentar, i cili do të formojë më pas, do të formojë nga gjitha partitë politike dhe më pas do të formonte një grup të ekspertëve të pavarur të Kosovës nga bota akademike, shoqënia civile, ekspertë huaj, cili do të hartojnë bazën e nevojshme kushtetuese dhe ligjore. Faza tjetër është që këto të miratohen në kuvend të Kosovës dhe më pastaj të ekzekutohen nga mekanizmat që dalin nga kjo bazë. Dallimi ynë me qeverinë është që qeveria kërkon që deri sot, po shohim nëse do të ndryshojë qendrimin, kërkon që propozimet e saj, ashtu siç janë, të miratohen në kuvend. Ne kemi shqetësim për të miratuar ato siç janë ashtu, jo sepse jemi kundër vetingut, por sepse ato si të tilla kanë marrë vërejtje kogja serioze prej Komisionit Venecas dhe nuk mund të miratohen si të tila. Implementimi i vrejtjeve të Komisionit Venecas është i domosdoshëm për ta zhvilluar procesin ashtu si duhet. Dhe po ashtu, duhet të... Dhe Ministri Agjiu ka, naturisht ka shprej ka dishmëri që opinionet e Komisionit Venecas do të merren parasysh po në gjithë procesin, kështu thënë ndryshe. Nuk është se po ka qenë refuzuese në këtë drejtim, edhe pse komentin ndërsa ndoshta më interesant të komenteve të Venecias se ka dhënë zëre Ehat Miftaraj, që ka thënë se një dokument i njëjtë që po kuptohet dhe përshkruhet në forma të ndryshme nga të ndryshmit, kështu të ndryshe. Unë dua të them që implementimi, që të jemi qartë, implementimi i rekomandimeve të Komisionit Venecias dërgon tek alternativa jonë, tek konsensusi politik, tek realizimi i procesit përmes komisionit të posaçëm parlamentar që do të krijojë në parlament. Implementimi i rekomandimit pra dërgon atje. Mendoj që nëse qeveria i rrim besnik atyre gjërave që ka thënë Komisioni i Venecias, do duhet ta pranonte propozimin tonë. Dhe duhet të them, propozimi jon nuk është kushtzim. Ne nuk po themi që vetë bëni kështu ose s'bëjmë ndryshe. Jo, jo. Ne kemi një propozim i cili bazohet në rekomandimet e Komisionit Venecias dhe në përvojat evropiane më e afërt është kjo Shqipërisë. Shqipëria ka bërë përmes Komisionit të posaçëm parlamentar. Por veç ka dhe kritika te Shqipëria që është një proces që po zgjat shumë. Tani e 5 vite dhe në farë mënyrë është harruar që po ndodh. Pra, edhe po është rast, kohës, po efikasiteti i kohës, pastaj problematika që janë prodhuar nga vetingu në Shqipëri, që ka shku si tërësishëm duke blokuar edhe disa segmente të institucioneve të drejtësisë, janë përmendur një farë mënyrë në diskutime që të merren si mostër për të mos u përsëritur pastaj ato në Kosovë. Unë mendoj që këto duhet të merren si mësime. Në qoftë se ka pas probleme në realizim të vetingut në Shqipëri, sidomos për sa i takon afateve që keni drejt në disa aspekte, atëre, kjo du t'jetë një mësim. Ne nuk do t'i përsërisim ato. Ne do t'a bëjmë në ligj afatizimin e vetingut. Edhe do t'i kryojmë mekanizmat e duhur që këtë proces të shkoj drejt. Në rrug tjetër nuk ka. Dhe më thonë, rrug tjetër përveç kësaj që të bëhet si pas rekomandimeve të Komisionit Venecias, nuk ka. Ato rekomandime... Po ku ishën e u shkeljet nga perspektiva juaj rrëth procesit të vetingut që thuani se një farë mënyre janë në propozimet e qeverisë? Në propozimet e qeverisë mungon ajo që është themelore dhe që ka thënë edhe Komisioni Venecias, që është konsenzusi politik gjithpartiak edhe përfshirja edhe e aktorëve tjerë të shoqërisë. Ky proces nuk mund ta bëjë një parti, edhe qoftë ajo PDK-ja një ditë në pushtet, nuk mund ta bën të vetë. Nuk mund ta bëjë një parti sepse është një proces që nuk bëhet çdo ditë, bëhet një herë në disa dekada, ndoshta. Dhe nuk mund të një qeveri ta shtyjë vetë sepse është një çështje e interesit kombëtar. Kjo është vërejtja e parë e Komisionit Venecias. Vërejtja e dytë e Komisionit ka qenë cilësia e amandamenteve kushtetuse. Amandamentet kushtetuse janë kritikuar që janë shkruar me një gjuhë që i takon ligjeve që është shumë e detajume dhe që nuk duhet të ishte e tillë në kushtetut. Ajo duhet të korrigjohet. Po ashtu ne nuk kemi hartuar ende ligjin e plot të vetingut. Nëse s'është hartu, nëse ka pas gabime në hartim të amandamenteve, ne kemi çdo drejt me dyshu që dhe ligji nuk do të mund të bëhet ashtu siç duhet. Dhe po ashtu në mbyllje të gjithë kësaj, nëse kjo bëhet vetëm si agjend qeveritare, kjo është problematike. Keni dyshime se në mes rreshtave me përkthy këtë që po e thuni se po ka synime që çohet deri diku procesi dhe të dështohet me qëllim? Nëse, nga qeveria, me ndoni? Po, derisa ngrit një dyshime për agjent qeveritare të këti procesi. Jo, unë nuk du të them që qeveria ka për qëllim ta dështoj. Nuk mund ta them këta. Unë besoj për kushtimit qeveris ka rësi kësaj qështë dhe një sot patëm rast i këmbejmë këto mendime. I besoj ati për kushtimi... Ka tha Kurti?
Kryeministri ishte në gjendje me ndëgju propozimet tona dhe mund të them që atmosfera në cilën diskutum na ishte shumë pozitive dhe mendimet tona u çmuan. Nëse do të pranohen apo jo, nuk mund ta them këtë sepse neve nuk na u tha në mënyrë eksplicite, por u mirë pritën si propozime, sepse ishin propozime të bazuara në përvojat dhe në tjera në raport Komisionit Venca dhe këtu nuk mund të mohoshin. Si me thonë, baza mbi cilën ne diskutuam sot ishin përvojat evropiane dhe raporti Komisionit Venecias. Kështu që ne patëm një hapësirë të madhe për me diskutu dhe për me parafru mendimet. Ta shohim nëse kryeministri dhe qeveria do të pranojnë propozimet tona. Kjo mbetet të thuhet, edhe unë nuk mund të them më shumë detaje nga takimi sepse nuk më takon ti interpretoj, si më thon deklaratat e qeverisë. Por pra, nëse shkohet me ndryshime kushtetuese pasi